Me të lirë, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Blendi. Është kënaqësi që të kam dhe jemi shumë mirë, kemi votuar. Nuk e di nëse ti ke votuar. Mua fatkeqësisht nuk më erdhi ai zarfi i verdh, ndoshta isha regjistruar për të votuar, u munduam të gjej një zgjidhje, por fatkeqësisht jo në kohë, por në një mënyrë ajo që rëndësia më e madhe në këtë proces zgjedhor ka qenë që diasporat i dhënë mundësia të votojnë, edhe që një % të mirë të asaj që ka votuar. Është vërtet. Le të themi që dim tani, mbasi lojrat kanë mbaruar, edhe me lojra nuk dua të më kuptoj diçka të keqe këtu, po le jus son fait, si thon francezët. Flitet për mbi 200.000 vota nga diaspora. Pra ishin rreth 245.000 të regjistruar për të votuar nga shqiptarët që jetojnë jashtë vendit dhe rreth 200.000 vota kanë mbritur, sapo po lexoja që vetëm pak para orës 19 mbriti dhe partia e fundit e këtyre që ka shkuar në Parkun Olimpik. Ti si e shikon këtë sasi votash me të lirë prej mbi 200.000? Është kjo mjaftueshëm që të bëjë një ndryshim dhe nëse po, çfarë lloj ndryshimi do të prisja apo do të shpresoje? Unë mendoj që është moment historik, kjo që votojnë pa mos ta ndërtesem faktin që të përlexojmë faktin se raporte të tjera që diaspora për herë të parë ka dhënë të votojë. Nuk është vërtet. Diaspora gjithmonë ka pasur dhënë të votojë, por nuk ka mundësia të votojë aty ku ato janë. Kështu që ne kemi bërë të mundur diaspora për Shqipërinë e lirë, me si divizje, që filloi para 5 vitesh pikërisht për me këtë qëllim, edhe kemi arritur në këtë fazë. Mund të them diçka, po ta provoj ty personalisht, jo kam thënë asnjëherë, unë në ëndrat e mia më të mëdha që kam pasur lidhje në votë diasporës, nëse më pyetje para 2-3 vitesh, do thoya nëse 10.000 persona regjistrohen të votojnë nga diaspora, është sukses. Po mendoj që sot ka 200.000 persona që i kanë votuar nga 250 që janë regjistruar, që janë pranuar nga KQZ, unë mendoj që është një sukses më kullush i maniqëm. Tani çfarë impakti do të ketë ky mbi të rezultatin kombëtar, unë kam thënë këtë, kam paranuar që unë nuk mendoj që fillimisht të pakën ka diaspora ose rezultatet për dyshit për diasporës.